Uşlangam bir sütemi Great pompisin Svar kampo Er meleku Morelva Doi Müdeyi kertesinir mundu Hani yümeyi kasoyla nükenime mundu Er meleku Ayı dodu takoy kudu çünyemi Bastardı tükbü hani tezdoğdu ve de çüğün formayı ferahta çakini gördü. Bastardı Allah'ın ayeti getir. Şunlu şakal zekini taktu var. Feyve ca'a eceluhum la estekhirûne sa'atın ve la estekdimûn. Ve kurtiviyen atüne ciyeli momenti mezal fiksay dünyaya. Asuk şkoyn mrafa. Asuk momenti mezal fiksay dünyaya. Kurtişe melace tetmeşme. Kurtişe Denim kurtaşa denim ne vemşom kurtaşa rendi ne vete cehennem se çka us tabon kurtaşa bomi te kapo maher e harın dünyan e harın ki ahır mi tevet çmen dedi dalil mez bey kokes para se me dal şmirti ve fat o oktem vallahi nuk e perjeton në dhim dhe mujtje të cilat i kani perjetoj të gjall prime dhe pëstome që bojnë të ahër mi tevet nuk njën kur që më fali sa dush po sa do zët këthem Këm dali amelu salihën për i ma të rekh Këm në shtau në punoj mirë për atër që mkaj Këlla kurse të pëllë të Allahu Aja është fjallë gojë që për të taj Kur s'kallë më këty Do më sëjnë a ka denim të rrëm shumë në varë Den me laqa dhe e përgëzon Ose e përgëzon me mirë Ose e përgëzon me keq Transmeton një hadith Aisha radiallahu ta'ala nha Thot ka thonë për nga meri sallallahu alaihi wasallam Men ahabbe liqa Allah أحب الله لقاء أيتل دن متاكوم الله الله دن متاكوم ومن كره لقاء الله كره الله لقاء أيتل سكاتف متاكوم الله الله سكاتف مسلل نماز البحال مستيو ايك نماز اللازم مستيو نزانب ديك يا فالاماز Tëna tëna një bëshëm, Zotë më sëvashë Namazin më stëlojmë Se pëzoshtë nuri dhe dritë Në këtë dunja dhe në lërë Dhe nesër kur dalëm i para vartë Në i bërë momentin kur dalët pjetit